që lidhet me presidentin e Republikës janë dy tabela, gjykimi mbi sjelljen e presidentit IIlir Meta është tabela numër 10, ju lutem, dhe do të shohim se si ka folur qytetarin në raport me presidentin Meta. Përgjithsisht si e gjykoni sjelljen e presidentit IIlir Meta? Shkëlqyeshëm 3%, të mirë 13%, të mjaftueshme 18%, të dobët 38% dhe të keqe 28%. Ndërkohë, do të doja të shikonim edhe tabelën numër 11, sepse lidhet me rolin e presidentit Meta, duke patur gjithnjë në vëmendje këtë vot pra që ka dhënë pikërisht personi që dhe personat që janë sonduar. Roli i presidentit IIlir Meta. Në çfarë masë presidenti respekton rolin e tij për të mbrojtur kushtetutën? Shumë 12%, pak 3%, as pak 85%. Në çfarë masë presidenti përdor rolin e tij për të mbrojtur interesa partijake? Shumë 62%, pak 6%, 32%, as pak. Në çfarë masë presidenti përdor rolin e tij për të mbrojtur interesa personale? 77%, shumë 4%, pak 19%, as pak. Në çfarë masë presidenti përdor rolin për të balancuar ndarjen e pushteteve? Shumë 9%, pak 5%, as pak 86%. Nazarko? Kam pyetje pilotore. Si? Kam pyetje pilotore politikisht. Kjo zblen. Nuk do të komentoj këtë. Pse? Sepse do shta tabela tjetër apo je këtu më qartë apo do të kalojmë te tabela tjetër? Jo, nuk është problemi aty. Problemi është domethënë flitet për presidentin e vendit domethënë. Presidenti i vendit un hyte njerëzit domethënë që gjithnjë mbajnë paktën në këto momente mbajnë një të rëfyër dikush me të da zgush po gradesin nuk e të atribohet saj që kur isha në mbretin që se donë të afutim e plemat i tjetëri. Të më thamë, roli presidentit në publik, dhe që saj nuk e donë të e kuptu. Roli presidentit në publik dhe më marë kaq në analizë se duhet lamë në këtë drejtë vëndi, nuk flitet për IIlir Metën, po flitet për konceptin e presidentit, e kupton? Që nuk duhet të komentohet. Kështu që unë nuk do ta komentoj atë. Okej, mirë, faleminderit. Kalimaj. Çfarë shikoni këtu? Tani edhe unë ndaj atë pikpamjen që u tha që ka shumë mënyra se si janë konfiguruar pyetjet, lënë për shumë pyetje fundit. Në çfarë masë presidenti përdor rolin e tij për të balancuar ndarjen e pushteteve? 86% janë kundra, domethënë një qeverisje monopartijake, ku një parti ka dhe pushtetin qendror, dhe pushtetin lokal, madje ka dhe pushtetin gjyqësor, dhe në mungesë të gjykatës kushtetuese, gjykatës së lartë, po ka dhe institucionet e pavarura, si rallë herë që është nga viti i largët 1990, tani presidenti është i vetmi pushtet i pak apo nga qeveria. Duam apo se duam presidentin, IIlir Metën, por presidenti Republikës është një pozicion i cili ndoshtë ka funksion ceremonial për shkak të kushtetutës 2008-ës, gjithsesi është një rol balancus. Pra në qoftë se ti pyetjen e shtron në kuptimin analitik, a jeni ju për balancë pushtetesh, a duhet këtë një balancë ky që ka gjithë pushtetet e tjera, kushdo që ka dy pare më në kodë, do të thoshtë e ja për një balancë. Kushdo që ofë kjo balancë. A jeni ju për IIlir Metën si individ që favorizon interesa partijake, si që shpyrti e dytë? Kla, këtu jam dhe akord. Po, aty del 62% dhe këtu del 86%. Pra, kemi një mos përputhje galopante, mes unë, në qofë se aty si për do ishte 90%, dhe aty poshtë do ishte 30%, atëre do bëja sens. Okej. Po, 86%. Është përmbysur. Pse? Pse? Se son në çfarë masë presidenti përdor rolin e tij për të bërë një sërë pasur. Po pra. 62%. Mbron partit të tijën. Po këtë thash unë. Të tijën, kurse balanci është e kundërta. Këtë thash pra, po nuk më kuptova. Asë kuptova atë. Pra unë thash, do të thënë që në pjesën që përdor rolin e tij për të mbrojtur interesa partijake, nëse do ishte 90%, dhe në qoftë se do ishte 90%, nuk do habitesh asë. Mund të ketë njerëz që kanë një perceptim edhe të opozitës, që thonë që ky po e përdor presidencën për mbrojtësinë. Pra nuk do habitesh atë të ishte 90%. E kuptova, po. Kurse te pyetja e fundit, ku presidenti përdor rolin e tij për të balancuar ndarjen e pushteteve, pra domethënë këtu kemi nevojë për një ndarje pushteteve. Si ka mundësi që 86% të jenë kundër kësaj? Okej. Domethënë ndërkohë që jo, po ndoshta roli presidentit apo e bën presidenti këtë rol. Presidenti s'po e bën këtë punë. Po e bën mos ndarje pushtetesh, domethënë balancim pushtetesh është ajo. Nuk është balancim pushtetesh kjo që bën presidenti Meta. Mund t'i vënë çadolloj llagëpit duam. Po ky balancim pushtetesh. Balancim pushtetesh.
Ore balandiru në parim, presidenti është për të balancuar për po, aktivitet, për ta i ka qënë të zgjedhë ca gjera. Qëfar për zoti Meta me gjitho akte jo, jo. Që po i këthejnë qeveris? Shiko, unë kam opinionin tim tëmë, dhe nuk do të atë themu të. Jo, po balancim është sepse vetë rama po e akuzon për... Kërë nuk po bën balancim, që balancim? Në pjekpamjen time, do me thëmë, unë jam... Ke rezerva, okej, okay. Shumë mirë për, me njerë me zotin okay, Gjurioti për këto rezerva, po. Atë, e para punës, unë them që kur pyetjet kanë tendencë politike. Nuk e di sa një instituti Pjepoli historinë dinamikën politike këtu. Ata njerëz të vetë stafin e përhershëm, sepse këtu tani hym në problem. Këtu ka shumë subjektivitet në pyetje. Por mua pyetjet janë ndërtuar jo mirë. Po. Pra, se kur në çfarë mase presidenti përdor rolin e tij për të mbrojtur interesat personale, them të fal për ta thënë duket sikur ka pyet, e ka bërë tavolinë balla të tretën. Jo një institut statistikash. Do të ta themi këtë? Një sekundë, ja, të pyesë dhe edhe Ramën sa i korruptuar është dhe sa qeverisë për interesat e tij personal. Tash kjo pyetje kur bëhet për gjithë. Tash ti jemi çik korrekt. Kjo nuk është pyetje politike. Dy pyetje qëndrojnë aty. Pra problemi me pyetjet po thonë presidenti respekton rolin e tij për të mbrojtur kushtetutën, këtu ka një debat në Shqipëri për këtë çështje. Po. Dhe e tjetra është për të balancuar ndarjen e pushteteve. Kto pastaj jo partiake, jo pa pse Edi Rama nuk është kryetar partie çfarë? Po, po presidenti ka tjetër gjë, nuk mund të një sekond, tash kur tym të debati këtu. Po. Pra ne them që është një fushë e minuar, rolin e presidentit dhe rolin e parlamentit, i ka shkatruar kjo maxherancë edhe bashkëpunim me 2008 me ndryshimin e kushtetutës të dy palët bashkë. Po. Tash mos të vim kësaj pune, se këtu sistem drejtësie e ke jo funksional komplet, je pa gjykat kushtetuese, je pa gjykat lart, je me gjykat apeli administrativ shkallës parë, jashtë funksioni komplet. Je me opozitë që rri rrugëve dhe këtu ka prisur opozita për sjelljen ekstreme të presidentit. Ke i kryeministër që ti heq edhe fotografinë nga zyra sa futet. Presidentit, jo personit, edhe njëherë. Tu jemi në një çmenduri antidemokratike totale, ku natyrisht përgjegjësia më e madhe ka qeveria. Tani ju doni që Meta të sillet në plumb në kohë lufte. Ktu jemi në luftë institucionale, këtu jemi në një marrëzi totale të gjithë palëve politike. Do këtë kam shprehur të qendrim, që këtu se ti e pe dialogun me opozitën si Edi Rama, 66% kundër. Tani nuk mund të kem fajt të dy ikosisht. Në i kuptë kur i vë përbalë një tjetit. Në fakt, faj kanë të gjithë palët, sepse edhe i që djekë mandatet, nuk ka këtë reguar një komunikim normal me majorancën. Apo, tu të dy, tu të tre palët nuk komunikojnë më. Këtu kanë dalë tre palë me gurë, dhe tu të bërë sondazh normal në të vënd, për mua, sot është e pa mundur. Ate, Zoti Gjiljudo kishe disa rezerva në raport edhe me mënyrën se si janë bërë pyetjet. Besoj e ndoj që komunikimin e të ftuarve, një përgjigje nga ana juaj, lutem. Ku e dije që e përdor vetë personale? Ma, certo, giusto che sia così. Është e drejtë që të jetë kështu majoranca, shumica e subjekteve të cilëve ne i pyetëm në pyetjen e parë, pra është një gjykim mbi presidentin Meta, kanë shprehur një gjykim jo pozitiv. Rreth 2/3 të intervistuarve, në fakt, kanë shprehur një gjykim jo pozitiv, ndërsa 1/3 tjetër ka shprehur një mendim midis mjaftueshëm dhe pozitiv. Pra, 2/3 dhe 1/3. 2/3 jo në favor dhe 1/3 në favor. Po, kur jemi futur pasaj në detaje, në holësira të disa temave qendrore më të rëndësishme debati, këto përpjestime, këto përqindje janë, kanë dalur pak. 2/3 e të intervistuar dhe janë pozicionuar në gjykime kritike, në kategoritë të veçanta, pra për cilat ne i kemi, u kemi kërkuar të shprehen. Dhe 1/3 është shprehur në favor. Ndërsa përsa i përket formulimit specifik të pyetjeve, këto janë pyetje normale, në mënyrë të veçantë tek fundit, ne i pyesim ose u kërkojmë se në çmas presidenti ka arritur të balancoj pra ato pushtetet në vend dhe ky është një gjykim pozitiv. Jo pozitiv. Doja të fokusoheshim te koherenca e të dhënave, pra që përfaqësojnë konsensusin kundrejt punës në përgjithësi, pra një mendim i dhënë nga 1/3 popullsisë. Dhe mendimin jo pozitiv të 2/3. Në përpon dëgjoja pra dhe mendimin e më parshëm ka një dialektik të fort midis institucioneve të vendit.
Jam shumë dakord me këtë analizë që bëhet, por ka rreth 2/3 pra popullsisë nuk janë në favor dhe 1/3. Dhe këto pastaj po themi që rezultatet që janë edhe në zona të veçanta, në sektor të veçantë që ne kemi studiuar dhe që kemi pyetur. Mirë, faleminderit. Ndërkohë po. Pyetja e tretë, zoti Xhiluta, zoti Kulluri ka një pyetja e tretë për presidentin Meta, nga çpremisa jeni nisur? Besoj, ja? Po, pra. Pyetja është për çfarë masë presidenti përdor orën e tij për të mbrojtur interesa personale? Ideja që është përhapur këtu që më në partinë e vetë. Ne thjesht kemi analizuar disa tema që analizohen normalisht në kontekstet publike në gjithë botën, se sa politikanët kemi pasur shumë edhe në vende të tjera. Pra veprojnë në menaxhimin e pushtetit, gjë që perceptohet, do të perceptohet nëse është në të mirën e gjithëve apo jo. Pra kjo është baza e pyetjes. Në të njëjtën mënyrë kemi pyetur nëse në punën e tij kishte në një prirje për të ndihmuar partitë që janë më afër. Po këto janë tema diskutimi që janë të shumë të shpeshta pra në ambiente të ndryshme, në mënyrë të veçantë një vend specifik si Shqipëria, po ashtu edhe në Itali ndodh. Edhe në Italinë ka ndodhur të flasim për këto tema të ndryshme, pra specifike. Okej, mirë, faleminderit.